Janë të rralla rastet ku motor e vëlla ndajnë të njëjtin profesion. Adela dhe Angelo Muçollari vinë të dy nga shkolla e baletit. Ishte fillimisht Adela, e cila në vitin 2008 do të bëjë pjesë e teatrit dhe operës e baletit si balerin. Që për vitin 2014 ajo shprime balerinë këtij teatri. Teknika e saj perfekte, gjallëria, emocioni, pasioni bën që ajo shumë shpejt të fitonte edhe zemrat e publikut. Ne kam nisur më shumë të vogël në Pallatin e Pionerëve, ka qenë një ëndër e mamit dhe një dëshirë e saj për ta realizuar baletin tek unë. Aty u spikata si balerinë dhe ai talenti im i veçantë për perspektivën më tej, më pas startova shkollën e baletit. Një balerinë dhe një koreografe që po paraqitet me dinjitet në të gjitha kompeticionet. Adela është vlerësuar nga shumë koreograf të huaj dhe shqiptar për interpretimin e saj të shkëlqyer. Sukseset dhe medalit për prima balerinën nuk kanë munguar. Vitin e kaluar, Adela fitoi çmimin kult si balerina më e mirë shqiptare. Çmimi kult ka qenë një super vlerësim. Mendoj që ishte shpërblim i punës time. Të marrësh duart turkitit të shtëpisë tënde është ndoshta çelësi i suksesit. Këtë rrugtim në familjen Muçollari po e vazhdon edhe i vogli i familjes Angelo, që premton shumë. Angelo u bë pjesë teatrit dhe operës së baletit në vitin 2011 dhe që për vitin e kaluar ai është prima balerini këtij teatri. Ishte shembulli Adeles që më shtyu. Në fillim nisi si loj, pastaj filloi duke kultivuar talentin, dëshira. Ishim të vegjël, Adela bënte shumë turea shtetit, sepse ishte në shkollë baletit, në më e madhe kishte hyrë dhe unë kisha atë xhelozin, po pse nuk shkoja shtetit. Edhe mamaja më futi edhe mua në shkollë baletit, më pas dëshira filloi të zgjohej dhe baleti u bë një pasion, u kthye në pasion. Kërkesa e çdo artisti ndaj vetes është të kalojë skenën e vogël shqiptare në teatrin të huaj, por për Angelon suksesin e vërtet do që ta korrë në Shqipëri. Shfaqjen pas shfaqje ti ndjen një nivel të ri të vetes. Si vija jashtë ka nisur, por nuk e mendoj që të profilizohen dhe të jetoj jashtë, sesa vetëm ture dhe marrëdhënie të përkohshme. Për të dy baletin mbetet një profesion që të jep një satisfaksion të jashtëzakonshëm, që gradualisht do të shndërrohet në një profesion afatshkurtër, sepse balerinat duhet ta kuptojnë se kur duhet të tërhiqen nga skena.